Përshëndetje, si që keni përcjell dhe ju, vendi po kalon momente dramatike, ku drama më e madhe është ekonomia, është gjendja ekonomike shqiptarëve. Të dhënat e fundit provojnë atë që kemi parë me sytë tanë, në qytete, në fshatra, madje edhe në plazh, njerëzit nuk kanë lek për të blerë bukën e gojës. Nuk kanë para për të blerë bukën e gojës. 31% e familjeve nuk mbyllin dot shpenzimet e ushqimit. Nuk mbyllin dot shpenzimet e bukës mujore. Ky është prioriteti i vërtet dhe absolut i vendit. Ndaj gjithë vëmendja jonë dhe gjithë energjia jonë është përqendruar drejt dhënjes formë të ndryshimit që pret dhe meriton çdo shqiptar. Duke filluar me gjendjen e mjeruar ekonomike ku e ka katandisur vendin ky regjim. Natyrisht që gjendja ekonomike të ndryshojë dhe do të ndryshoj për mes një transformimi të vërtet të ekonomisë, duhet të zgjidhim krizën politike. Dhe kjo krizë politike mund dhe do të zgjidhet vetëm për mes parimeve dhe standarteve perëndimore. Fund pandëshkueshmërisë politikanëve të kapur duke vjedhur votat, ndëshkim këtij regjimi që nuk i rezistoi dot tundimit për të vjedhur edhe veten e vet, kur vet kandidonte, vet votonte, vet numëronte, vet tabulonte, dhe vetë shpalte rezultatet dhe këthimit sovranitetit të qytetarët. Janë qytetarët ata që do të vendosin me votën e tyre, qeverisin që meritojnë, dhe sa në takon ne, bashkë me qytetarët, këto dit, këto javë, këto muaj, do t'japim formë projektit ton të transformimit ekonomik dhe politik të vendit. Prioritet absolut mbetet dhënja fund qeverisjes korruptive që raporti i departamentit Amerikan të shtetit, dje e cilësoj qeverin më të korruptuar të Balkanit. Kjo është arsyeja, sepse Edi Ramës ju mbyll çdo derë, doli nga Poznani me zero financime, sepse si mund t'i besohen financimet e taksa paguzve europian, një njeriu të provuar si hajdut zgjedhjesh dhe hajdut të fondeve publike, shqiptare, europiane dhe euroatlantike. Prandaj prioriteti kryesor është ndryshimi urgjent i kësaj qeverisje të korruptuar dhe të inkriminuar, me një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm me standarde, që nuk mund ndodh sa kohë në krye të vendit është një njerëz që ka kapur drejtësinë dhe ka kapur zgjedhjet. Edhe një herë, si të vërtetë reaksion opozitar. Edhe një herë, siç ka vazhduar do të vazhdoj. Siç ka vazhduar do të vazhdoj. Lajmi është ky, që gjithë fokusi ynë do të vendoset tek prioritetet e vërteta të njerëzve. Çlirimi nga mjerimi ekonomik dhe hapja rrugës për punësim dhe për mirëqenie për çdo shqiptar. Kjo vjen përmes reformave të thella politike, kjo vjen përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme. Dhe për këtë betejë që ka nisur dhe që ka marrë mbështetjen e mbi 85% shqiptarëve me 30 qershor, do të vazhdojë deri në kurorëzimin e saj me fitoren e plotë të çdo qytetari. Në këtë betejë nuk jemi për karikatona, ato i dorëzuam, nuk kemi për pushtetin ton, atë e sakrifikuam për hir qytetarëve dhe për hir të interesit qytetar, do të bëjmë çdo sakrificë dhe çdo betejë në çdo formë dhe me çdo mjet të mundshëm për të rikthyer njerëzve vendimarrjen, votën dhe përmes tyre një qeveri që punon për ekonominë, për punësimin dhe për mirëqenien e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Ju faleminderit.